Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët te kanali im dhe në një video të re. Kam ardhur në Gjermani, nuk jam e lumtur, mos më shikoni që po qesh shumë, por duhet të jem, nuk kam çfarë të bëj. Dola nga shtëpia, dje nuk kam filmuar pothuajse fare, kam qenë super shumë e lodhur. Plus pata dhe vonesa në avion, u ngrita dje që në orën 2 të natës, që të besha gati deri në ora 3 e deri në Tiranë, pastaj 2 orë rrugë në Rinas. E pastaj vajtëm atje, kisha avionin në orën 7. Në orën 7 kishte vonesa, e çuan në 11, as në 11 nuk erdhi, erdhi në 12 pa një çerek. Nuk u nis as në 12 pa një çerek. U nis në orën 12 e ca, dhe të imagjinoni që kam ardhur në qytet në Augsburg në orën 5 mbasdite. Veç kësaj mos u mjaftonte që kishim haruar edhe që t'i thoj Armandës të linte çelësat e kushuririt, çelësat e shtëpisë. Kështu që vajtat e kushuriri edhe kam dënjur atje deri në orën 11 të natës që erdhi Armando nga puna, se punonte 5-6 orë larg qytetit. Edhe imagjinoni dot, sa kam marrë në shtëpi, bëra vetëm një dushë edhe fjeta gjumë, edhe tani nuk di nga t'ja nisë atje në shtëpi. Kështu që po dal që gjën e parë të blej një tripod një, sepse më shtyr dhe nuk e mora fare atë që lash në Shqipëri. Presoj të gjej, në fakt dua të blej një ring light, jo tripod. Do blej një tripod, po më të vogël, jo profesional, dhe do e parosis në Amazon. Kurse ring lightin dua ta marr çik të mirë. Kështu që e kam marr shumë seriozisht YouTube-in, edhe do nisem për të bler një ring light. Do shohim mirë se herën e parë kur kam shkuar për të pyetur, nuk ishte. Kështu që do ikim atje. Pastaj do blej detersiva që të nis nga shtëpia ta pastroj. Halova diku këtu për të bërë një outfit of the day, shumë e thjesht, sepse valizët do më nis mami me autobus dhe sot është e premte, sot nisen nesër më vijnë. Kështu që çka kishim çantën e shtëpinës, xhinse, këtë xhaketën e lëkurës që e kisha këtu në Gjermani, këto bluzat me vija nga Zara dhe atlete të bardha. Edhe kaq. Augsburgu i gjelbëruar më jep një vibe shumë Shqiprie, nuk e di. Disha mu lodhe kjo dora, sa rova të mirja dhe tripodin e vogël që mbaj telefonin kur bëj vlog. Ua, nuk qën ka hapur. Po një gjirot e Zara tani do vem ne, të shkojmë mos është hapur Zara. As Zara nuk në nderoj në prezencën e saj, shusherën të dëmëja të bëjmë disa detersiva gjëra për shpinë. Se ti tani po ja vlen kjo për 70 euro, ka që vogël. Dikush me ka bërë gati këtë vlog kamerën, thjesht ka ngelur që dikush ta paguaj. Sigurisht që në një të ardhme do ta blej edhe unë vlog kamerën, po dua që të filloj të paguaj mirë nga YouTube-i, pastaj të investoj shumë në të. Kjo pastaj është shumë e vogël, si ja vlen fare, as kjo tjetra. Që kushton 60 euro, o zot. Normalisht unë pyeta në Shqipëri për ring light, edhe gjitha dhe nga 25.000 lek, e di tani që nuk janë cilësore, po pyes vajnjer, që do më thoi ai, sa ai dhe merë vesh më shumë nga mua, nga këto gjëra.
Ja edhe ring lighti, rëmujën basë mos e shikoni se sot do mere me shpin. Ka këtë që i regulon drita. Është edhe kjo këtu që mund të bëj, të mbaj në dorë këtë dhe shtyp këtu edhe komandoj me këtë. Kjo të regulon tani si duke me ring light dhe pa ring light. Tani jam pa ring light. Të ndesim. Okej, më dritë. Edhe pastaj po të dua ja ul dritën kështu, me këtë, e ngre prapë. Ka tre ngjyra, ka këtë që është e bardhë, ka këtë që vjen si në rozë, edhe si në beige, nuk e di. Por do e lë këtu te kjo e bardha. Ua thash më duket që parë që kjo kushtoi 70 euro, 69,99. 70 euro, po këtë e kam dhurat nga mami dhe babi për ditëlindjen, se unë datën 15 kam ditëlindjen. Do jem këtej. Kështu që mami dhe babi shumë faleminderit. Duhet ta mbaj këtë letrën që mos ta humbas, se ka dhe garanci një vit ky ring lighti. Tani ju tregoj edhe se çfarë mora tek DM-ja për shtëpinë, edhe pastaj na ka ftuar Ina me Ermalin, se ka Ina ditëlindje sot, bën 35 vjeçë, edhe shumë urime dhe shumë vite të tjera të lumtura. T'ja urojmë edhe kështu publikisht. Edhe do organizojmë një piknik, edhe do i vinë asaj edhe motrat nga Italia, kështu, edhe do ikim të gjithë për grill sot. Kështu që prap nuk do mundem dot unë që të pastroj shtëpinë sot, po as nesër njerëz do shkoj edhe do shoh një punë që më kanë thënë, edhe shpresoj që të shkoj shumë mirë, sepse para njëri janë shqiptar, edhe kjo gjë aq sa më pëlqen, po aq edhe nuk duhet të më pëlqej. Më pëlqen fakti se do jem e shqiptare dhe do ndihem mirë, kurse fakti tjetër është sepse mirë do ishte që të punoja me gjerman, që të mund të praktikoja gjuhën, edhe që të mund të mësoja më shumë fjalë të reja, gjëra të reja e kështu. Nisim me njëherë tani se nuk kemi shumë kohë. Mora këtë Lenorin për rrobat, është i ri, edhe do e të hapja atje, por nuk e hapja dot se kisha hallë më më thoni gjata. Okej, ka rëmë shumë të mirë. Mora këtë vis që është për të pastruar rrën e sobës, gjërat e tjera. Dy nga këto për buzët, një kështu për, kjo është për paka në fakt, po edhe do përdor leckë këtu në Gjermani si në Shqipëri, nuk do përdor atë leckën e parketit. Nuk më vim për mbaro njerës, nuk e di pse, më duke si kur nuk pastrona jo. Mora këtë për plakat. Kam edhe një për parketin këtu në shtëpi, kështu që do i shikoj kë mund të përdor. Këta shirin, do i tregoj në fund se sa kushtuan të gjitha, po kanë arritur shumë të mirë. Mora edhe këtë sfungjerin për trupin, për veten time, sa Armando ka. Dy maska për fytyrën. Kjo është thjesht për hidratim, edhe kjo pastaj është që gjasmë të minimizon poret. Këtë për vëtësën, një sapun me aloe vera, një feri për enët, edhe këtë shampon që nuk e kam provuar ndo njëherë nga Garnier, po që thot që është pas silikon, edhe është për flok shumë të thatë, thot, a provojmë tani. Mora dhe këtë çantën se unë si gjithmonë në këtu në Gjermani haroj që duhet të marrë në një çantë vetë mos blej qeska gjithmonë dhe mora këtë se nuk qeska e kartonit, do më thënë mora dhe një si kjo se mora më shumë gjëra, po qeska e kartonit nuk i mban këto të rëndat, kështu që mora atë. Tani, mora këto leckat që janë për qoftë për flurat, qoftë për tavolinën, edhe janë nuk e di se sa thot, ka 10 thot, edhe janë një përdorimshme, përdorim një herë. Edhe kështu që të pastroj shpinë edhe ti hedhë. Këto. Qa mora tjetër? Mora një palgeta të zeza se ishin ofertë. Të holla. Edhe pastaj gjëra kështu. Femërore. Nuk kanë shumë fjalë këto. Edhe të gjitha këto tani më kushtuan 30 euro e 40 cent të gjitha këto.
Nisa me guzhinën si fillim edhe po laj të gjitha këto lugë dhe pirojnë të gatimit. Me hudhër njerëz, se... Po, po, po... Ua, ta gëzosh. Shiko që të kam vlerë, dhurat. Po, po... Hajde të putë ta gëzosh, se ta është gëzuar. Falenderi shumë. Meri dhe hudrat, dhurat. Rritë se t'isëm shumë e kanalin. Në shpiko që këse targa A bërë, 355. Së 3, sepse aja ja mun, bërë ja shmbiemri dhe 355 ashe i prefiksi. Po, prefiksi Shqipëris. Iki mjerës. Edhe kryshi këtu, miro mirë. Ta mbyllim me avash. Mirë mbyllë ore. Ta që ka marë? Ta bukur që është. Mirëmëngjes njerëz nga dita tjetër. Jemi ngritur shumë shpejt sot nga ora 7 që të mund të shkojmë të hamë diçka jashtë, se në shtëpi nuk ju thash që nuk kemi asnjë gjë. Edhe do vëmë të hamë ditë mëngjesin, pastaj do ngrihemi dhe do vëmë të psonisim ndonjë gjë për vetëm nesër dhe diçka gjatë kryesore, se gjërat e tjera do t'i psonis vetë gjatë javës që në mënyrë shtimar të freskëta. Se vllai prap do iki në punë, kështu që unë do jem vetëm, edhe nuk kam pse të marrin kaq shumë ushqime kur do jem vetëm. Edhe kjo po, sot do shkoj edhe tek puna e re. Nuk e di nëse ua thash që aty te puna e re ka filluar punë edhe Armando. Nisi si të shpërndaj pizza dhe sufllaqe këto fast food. E kemi këtu shumë afër shtëpisë, 10 minuta me këmbë. Edhe një ditë në javë do punoj Armando vetëm të shtunën dhe i tha nëse duan kështu, edhe kështu. Edhe sot do ikim, duhet të jemi atje në orën 12, kështu që tani si fillim do nisemi të hamë diçka shpejt e shpejt, të psonisim prapë shpejt e shpejt, që të kemë mundësi të vinë në shtëpi, të sistemoj ushqimet, edhe pasaj të bëjmë edhe gati për punë. Do vëmë pak dhe Bauhaus me të shkoj për një pasqyrë. Do vëmë të shkoj dhe pra të drinë dhe është. Ok. Ja, Bauhaus e kemi këtu në gjitur me Wolfin. Ti Armando e blie këtë për 3500 euro? Valla itë. Se unë... Mund të bësh lek në këtë gjë, mund të hapësh një fast food. Maksimumi do fusësh lopatat atje në fshatë. Këtu një gjenë çdo gjë të mundshme për të ndërtuar shtëpinë nga e para. Ndërkohë dua të gjej një pasqyrë të thjeshtë për tek dhoma, edhe kam parë një nga këto këtu. Këtë të madhe më them, nuk e di. Tani është kjo e fundit që është më e madhja, edhe kushton 35 euro. Është edhe kjo tjetra e thjeshtë që kushton 32 euro. Nuk di tani, kjo duke si më e plot, kurse ajo vjen pak më e holl. Ku ju kam tani të më jepni një mendim? Apo fare këtë që është kështu si val, edhe kushton 20 euro. Po më duket shumë e ngushtë kjo. Nuk besoj se do ri mirë atje. Edhe disi them ta lë kështu vetë në këmbë, jo, kurse ajo atje larë që ishte sa ishte ajo 32 euro, është kjo këtu edhe është shumë e vogël për ta lënë kështu në këmbë. Kurse kjo që është 35 është e madhe dhe s'ka nevojë që ta vendosë në mur. Edhe diçka të tillë doja për t'ju treguar outfit of the day. Dhe kjo është e lezetshme, po prapë nuk e lë dot në shesh, duhet ta varë edhe këtë prapë në mur. Plus kushton edhe 65 euro. Nuk di.
Shumë cute këta. E këta janë shumë të lezeqme, kanë shumë vibe interesti. Po, 17 euro, unë vete e blejt e Teddy këtë panoramën 4-5 euro dhe këte fotokopioj 2-3 euro edhe super, nuk e kuptoj pëse i bin ka shtrejnët. Ok, kjo është shumë e bukur. Na duhet një si kjo në shtëpi. Kjo na zë vetëm një dhomë. Nuk e ti po të gjojë mirë tani se bëjmë punimet e palatin gjithur. Po këtura një super shik. Edhe këto robat me ishin njohur të gjitha. Edhe malë që kisha këtë vëndin që bëjmë bicikletat këtu, që i futa aty se bënda në shpi, nuk ish shansë edhe të nkulloni robat. Tani po vete shumë vonë për pun. Edhe nuk do ju tregoj do të qfar bleva në market. Po, ndoshta ju tregoj një ditë tjetër se çfarë bleva tek Rossmann. Shpresoj mos i kemi ditë për ditë të zhurmat. Ky është ai vendi që vendosim në të pallatit bicikletat. Edhe ka këtë lartë që të paktën i mbrojti pak më gjatë natës. Edhe kjo është bicikleta Armandos, po që e përdor unë. Kështu u vesha edhe vesha pantallonat e zeza të thjeshta, një bluzë të bardhë, edhe mora edhe këtë trastën që të fut gjatë e një personale, edhe po merë Armandon telefon dhe do iki. Jam në punë dhe nuk kam filmuar fare, sepse normalisht dita e parë dhe isha në provë edhe u pranova. Edhe tani çdo fundjavë do jem këtu në punë. Shumë bukur po kaloj vërtet. Janë njerëz vërtet shumë të mirë, më pritën shumë mirë edhe më, nuk e di, jem shumë mirë. Tani nuk e di, po vetë ora diku te 10 e ca, edhe jam këtu jashtë, po më than të bëj ca minuta pushim edhe kështu. Sa t'ju tregoj tani, nuk besoj se do ju flas shumë kur të shkoj në shtëpi, sepse jam e lodhur, dita e parë edhe kam punuar mbi 8 orë, edhe e mësova punën shumë shpejt, edhe tani do kur të shkoj në shtëpi do bëj një dush edhe do shtrihem. Okej. Okay. Edhe ça tjetër t'ju them, nesër është diel. Pse i them gjithmonë këtë, nesër është e premte, nesër është kryu të rëpë. Gjithësi, nesër, edhe nesër do jem në pun. Edhe nesër do jem në pun, por do jem nga ora 2 e drekës deri në dark. Kështu që do shifet mi nesër. Mirë mëngjes, ju uroj një fundjavë sa më të bukur. Sot të koha është super shumë e bukur, edhe pse unë nuk do e shijoj dot. Jam gritur goxha shpejt sot që t'i bëja Armandus për të ngrën, përveshës isha super e lodhur nga dje. Po ngrita se më kanë ardhur edhe dy valigjet nga Shqipëria dhe duhet i spraz e t'i qoj gjyrat në përvënde. Plus sot në orën 2 jam për të shkuar për sëri në punë. Po jam që jam këtu, thashtë ju tregoj edhe qëfar bleva dje tek Rossmann, me qëse nuk ju tregova dhe disa gjërat vogla janë që nuk do më marrin shumë kohë t'ua tregoj. Dhe pasaj të merim të vendos pak këto gjërat në përvënde, edhe avash avash të filloj të sistemoj në një gjë të vogël në përshpi, dhe të bëjmë gati edhe të iki në punë. Do vinë të më marrin ato të punës, nuk e din që ose u athash dje, se nga qisha dhe e lodhur dhe nuk mbaj mend çka kam thënë, po ndihem shumë mirë te kjo puna. Flokët mos më vini re, kam parë gudhuar se në punë mbaj bisht. Kështu, t'ju tregoj tani se çka mora dje tek Rossmann. Mora i kam të gjitha këtu edhe nuk e di si do t'ua tregoj, por si fillim t'ju tregoj këta vëthët e vegjël gol që janë kështu. Edhe i mora më shumë se janë të vegjël, janë të këndshëm, edhe nuk është se bien shumë në sy kur i mban flokët bish që të kesh ata vëthët e mëdhenj të rënduar. Të concealerin që e ka marrë gabimisht në numrin 032 edhe vjen pak e errët për lëkurën time. Unë zakonisht përdor 010-ën e kësaj marke, po nuk e di, atje te testerat
pash 0-10 dhe si për testeri 0-10 mora direkt të, po nga që dhe nëzitoja dhe nuk e vura refare që edhe me sy kuptojt që është pak më i erët. Mora një sponge që e kam përdorur, se si që thash valigjet më erdhen mbrëm në darkë edhe nuk isha me qëfar të hapja concealerin që mbulova pak ato shenjat, kështu që blefa një nuk ishte i shtrenjtë, se në Shqipëri këto sponge-et e Rossmann bëjnë nga 7-8.000 lek a 12.000 lek. Mora këtë lip glossin, e mora rozë pak më të erë, se erën e pare kisha rozë më të hapur edhe thjesht talinte ta mëma të thjesht shkëlqim. Kurse kjo i jep edhe pak ngjyrë buzës, kështu që nuk ka nevojë që të konturoj buzën me laps që mos të dukem si e vdekur. Okej? Okej. Mora edhe këta dy manikyrët me këto ngjyra. Është kjo jeshilja super e bukur, edhe kjo Leilaja, që për momentin tani në pranverë janë ngjyrat e mia të preferuara, bashkë edhe me atë rozën pink shumë të lehtë. Edhe nuk kam ndërmend njerëz që të pagoj 30, 40, 50 euro për të bërë thonë këtu, kështu që i luaj vetëm me këto edhe super. Këto ishin ato që bleva dje tek Rossmann. Besoj do ta zgjas edhe këtë vlog unë një ose dy ditë më shumë që të dal pak më i qatë, që mos i postoj vlogjet nga 10, 12, 15 minuta apo 17 minuta, se nuk kam çfarë t'rregoj edhe del vlogu shumë i mërzitshëm. Kurse kur filmoj më shumë ditë dhe del vlogu pak më i gjatë, kam mundësi që të filmoj risi të ndryshme, gjëra të ndryshme, edhe që edhe ju të shkoni diçka më ndryshe nga vlogjet që janë më të shkurtra. Kaq. Do filloj me punë tani. I hapa shumicën e gjërave këtu në shesh, se ky laku më ishte hapur kjo, edhe ishin bërë të gjitha gjërat me shkumë dhe ngjisin tani, edhe dua t'i laj një nga një tani. Kjo ishte një nga gjërat që më pëlqyen më shumë, që gjeta në Shqipëri, edhe e mora dhe ta la atje në Banat, edhe ngjan shumë bukur. Është bërë zhull tani nga ato që ju thash, po nuk e dija që mami kishte një produkt nga Chanel, kështu që ja vodha. Mami, përshëndetje. Akoma edhe çokolata Luna ka marrë nga Shqipëria. Edhe gjethet e kumbullave, se sigurisht ka marrë edhe kumbulla. Marrë edhe këto për ëmbëlsira që shpresoj shumë që një ditë i përdor. Edhe vaj, sigurisht. Edhe këtë qiriun që ma dha Roeli që kishte marrë në Spanjë, kur kishte shkuar për punë. Ndërsa disa kupa e pjata të vockla, mi kam bështil mami me këto, po besoj se doa të regoj kur të ke mundësi nesër, ndoshta që është e hënë dhe jam në shpi, se qa kam blerë disa gjërat vokla për shpin këtu në Gjermani. Le dhe shapka të akoma i kam marrë nga Shqipëria. Janë tharë këto, kështu që ti mbledhim. Nuk e besoj do që po dalë me mëng të shkurtra këtu në Gjermani është shumë ngrohtë. Koni dhe si më është mbushur obori vetëm me lule kështu. Ja se si duket, rëmujën bas më shikoni asë një gjë. Shumë bukur, me zi po pres tani të bëj kombinim me outfitesh dhe t'ju tregoj. Njerëz, dëgjoni këtë melodinë, këtë këngën. Ku janë këto shqiptarët që i kam në lagje? Përpara se të më pyesni një herë se çfarë kam këtë në kokë që dova t'ju tregoj disa sekonda më vonë, duhet ju them, t'ju tregoj rutinën time të mëngjesit. Larsi dhe serumi nga Le Sandi janë këto dy produkte këtu, që ua kam treguar tashmë, disa herë dhe kremi i diellit që nuk duhet të mungoj as në ditë e diell, as me ditë me re, apo edhe me shi. Pse do thoni ju, se dielli nuk zhduket njerëz. Nuk e bën pushim një ditë dhe thot, a, sot nuk iki unë atje. Vjen, është aty, për ne. Që do të thot, thjesht nuk është me reze si që mi mësuar ne tani, si që shtu në Gjermani sot që ka djel, por vjen me reze të tjela, me reze të tjera. Pra ndaj, mos haroni të vendosni së pëfën. Unë kam zjedhur këtë nga altruist. I heshim dhe këto, dhe tani, t'ju tregoj pak, që më kam bërru flokve. Tara! Fushia e një ripi të
Robishani të dushit. Përveç se je flokëve shumë volum, i bën edhe kacurela, gjë që nuk na duhet që të hapim të ndezim pjastrën apo mashën në mënyrë që të djegim dhe flokët. Kjo, edhe ça doja t'ju thoja, mua nuk më bezdis në fakt kur flej natën në gjumë këtë, por një gjë që duhet t'ju them është që nëse e provoni, mos mbasi keni bërë dush, mos i thani flokët të gjithë ose nëse nuk keni bërë dush, thjesht spërcojini pak flokët me ujë. Iku dhe kjo pjesë, ça duhet t'ju them tani? Tani duhet t'ju them që unë dje nuk kam filmuar fare, se isha përsëri në punë, pra dhe më thë nuk isha te puna që kam filluar, por isha te puna e babysitter që kam pasur më përpar. Edhe isha që në orën 8 në punë dhe erdha diku nga ora 2-3 e drekës dhe nuk mund të hapja kamerën mbas dite dhe t'ju thoja që shko se tani do rishtrishte jam lodh nga puna. Okej, nejse, dola dje në darkë, pak se u mërzita shumë në shtëpi, kështu që thash, do bëjmë gati, thjesht ka pa flokët bisht, edhe vesha stres edhe një këmishë si për e mbyllur, edhe kaq dola, po unë hiç më një që këtu në Gjermani shumica dyqaneve mbyllen në orën 7:48, kështu që u futa në një dyqan edhe kisha në dorë një planer, edhe ndërkohë që më vjen ajo shitja dhe më thotë, hej, duhet ta mbyllim dyqanin tani, kështu që çakë për të marr shpejt, dhe nuk kisha shumë kohë të mendojsh, kështu që e mora planerin, okay? Është ky këtu, shkoni pak sa cute që është, pjesa para, dhe ka këtu te kjo faqa si e dytë, ka këto si stikera që janë kështu, t'ua tregoj pak kështu nga afër. Janë muajt, janë to do, important, gjëra të tilla, dhe pastaj të gjitha si kapituj, po i them, ndahen me këtë kartonin kështu që ka lule në forma të ndryshme. Ka këtu man, ditët e javës, të ndara, edhe shumë bukur, e nuk e di për ju, po mua më pëlqen shumë që ti organizoj gjërat e mia, ti kem të organizuara, kur i shkruaj në një blog, një planner, më duket sikur gjysma e punës është mbaruar. Kështu që kjo është një nga gjërat dhe blerjet që më të shpejta dhe më pamenduar edhe më të rëndësishme që kam bërë. Sot jam ngritur në orën 11 nga gjumi dhe në 11:30 nga krevati. Tani ju e dini që se ky vlog ka nisur kur erdha unë që në Gjermani dhe kanë qenë ditët shumë të shpejta, shumë të rëmujshme, shumë punë, me vrap, edhe nuk ka mundur dot që të ngopem me gjumë dhe të marrë të gjithë energjinë që më ka munguar këto kohë. Kështu që fjeta gjumë sot deri në orën 11, dje ka fjetur në ora 1-2 e natës, sepse i mbarova të gjitha punët që kisha lënë për gjysëm, pra të gjitha sistemimet e dhomave dhe këto. Qa të dhe tjetër, qa do bëjmë sot njerëz, nuk kam një mendim, sot jam ngritur kështu, do ngrihem, nuk e di, qa të më vi. Them të dalim i gjiro aty të parku që kam afër shtëpisë të lumi, edhe të marrë edhe blokun tim e vete, planerin tim edhe të hedh ato idet që kam në kokën time. Dua t'ju them që kam menduar që një video të radhe, se kam hedhur edhe story në Instagram, që të flas për tema si rrjetet sociale, sa e vështirë është të bësh blogere, influencer, si ndikojnë ato në jetën tonë, sa duhet të rrim në për këto rrjete sociale, shpeshherë që na krijojnë stres edhe ne nuk e kuptojmë, do të thënë pse na vijnë. Kështu që si mendoni për këtë temë ta flas, do të thënë të bëj një video dhe ta diskutojmë së bashku unë me zë dhe ju poshtë në komente ose në Instagramin tim të më shkruani, apo mos ta bëj fare dhe të bëj një video tjetër, një vlog apo një gjë interesante tjetër. Kaq, tani i them të bëj diçka për mëngjes shpejt, ka ndonjë tost tani për mëngjes, edhe nuk e di çfarë do bëj pastaj, nuk e di, nuk kam një mendim. Vesha një paltuda shpejt dhe një bluzë që më kapi dora, edhe do dalim aty te marketi që kanë këtu më afër lagjes, të blejmë disa fruta, që më duhet në një tjetër për shtëpinë, që dhe po dolem pastaj nga parku të marrë një frut me vete, në një gjë kështu. Ti marrë edhe këto shishet, janë që janë, ti he qafe.
dhe disi kështu ka ardhur fundi i kësaj videoje, i këtij vlogu, por përpara se të bëjmë mbylljen e videos, dua të falenderoj shumë goca dhe t'i përshëndes Ronelën, Reginën dhe Olivian që më komentojnë gjithmonë në video. Shumë faleminderit goca që më ndihni. Ne erdhëm në fund të kësaj videoje. Ju falenderoj të gjithë që keni arritur në këtë pikë. Ne do shihemi në videon e radhës. Mos harroni të më bëni një like, një koment edhe një subscribe, sepse më ndihmon shumë dhe më motivon që të bëj video akoma të tjera edhe më të bukura. Kështu që ne do shihemi te video e radhës. Paçim.